nderuar shikues, rikthehemi me pjesën e dytë të duelit të ndërmjet Golden Eagle Yllit dhe Bashkimit. E pas 20 minutave, 25-36 dhe përsi 2 shifrore e skuadrës së Bashkimit në një ndeshje të cilën realisht në këto 20 minutat e para e kontrolluan Portokalli Zenjët, të cilët në vazhdimsi ishin në avantazh, në skuadra e Golden Eagle Yllit në vazhdimsi po tenton të rikthehet dhe të mos e lejon shkëputjen e thellë të skuadrës së Bashkimit. Pas 20 minutave të para tek Golden Eagle Ylli, Terrell Brown me dalluari me 7 pikë të realizuara, e nga 7 pikë edhe tek Bashkimi i kanë qelluar Smith e White, që janë më të dalluarit. Starton edhe pjesa e dytë, ku me dobin e parë bëlluajnë Therandasit e Goodline i ndjekur nga White, hap pas hapi. Shushi nuk shkon ai top tek Smith. Rojtje e mire e Prizrenasve, të cilët në tërsi kanë ti topa të vjedhur. Morina e këtan tek Smith. Në top i vjedhur edhe nga Terrell Brown, rojtje fenomenale e ti dhe të shkon vetë deri në fund, nuk ka rinë të realizon, tek sa ka personale nën kosh ishte referi Arian Thaqi, nuk e pa, ndërsa e pa personalen nga Dhnim Shabani nga mesi i fushës, e pa më që në kuadrin tonë nuk u vrejtë se cilin nga referët e referoj. Brown që lënë në tentimin e ti të parë. 7-6 nga via e gjuajtje së lirë, Terrell Brown sonte pika e 8, e nga 8 pikët, pika e 9 tani, nga 9 pikët, 7 i ka nga via e gjuajtje së lirë, thot vetëm 2 pikë nga loja i ka realizuar sonte Terrell Brown. Kale në gjysmë distancë, White nuk arriti të realizon, kontrollojnë gjithë qka Veranda, se Brown. Të Terrell Brown, Goodline. Zemërina do të nëtonë për 3 pik, është i sakt, topin e duar të Max Smith. Dere në fond, shkan Smith, dhe për tani pa penguar arin të realizan. Në po mbrojtën e skuadrës. Ka personale, është personale lejson dhe qirit. Personalen ju dha një herë personalja lejson zëqirit dhe më pas në diskutimin e dyshës e referve ndryshoj vendimi. Personalen ka shaktuar Altin Morina e që të dy u zëvëndsuan në loj. Kenis dhe zëqiri. Zëqiri me një herë të nëtonë për një treshe nuk arin të qëllon, të eksam me Kenis të nëtoj ta marë kërcimin në sulj. Nuk a ditë të e mba në brenda vijave. Good line. E të nëmbrojtë e mirë e Prizrenas dhe nuk e lejojnë atop. Me Kines bukur të e këvaljon Bunjaku që shkëndëri në fond dhe arin të realizon. Pika 10 nga kundër sulmi skuadra e Bashkimit. Në anën tjetër Terrell Brown i shkurtër tentimi është në vendin e dur. Liz Shoshi teksa ka personale. Personalja e White. Shpikere
është White. Sonalia e dytë e ti. Smith ta rikëtan të vënë e lojtë. Ose Marina. Terrell Brown, ndjekur nga Valion Bunjaku, nga gjysë më distanca. Vim pikët e radhës nga Terrell Brown. Pika e 4 të ti nga loja dhe e 11 në tërsi. Bunjaku, Thente, White, vize bukur e ti. Edhe më mire gjenë McInnes, që me ngulitje përfundon aksionin shene. White sa bukur e gjeti plotësisht të lirë McInnes. Smith i haruar për 3 pik, nuk është i sakt. Tomi në duarte, Mali White që ndaj gjithë shka. Do të nëton për 3 realizon Mali White edhe. Pas ati asistimi tani me 3 përgjigjet për 29 me 45. Kjo është edhe përsia më e lartë e skuadrës së bashkimit prej 16 pikëve. E shohim blokadën monstruoze të McInnes. Do ta shohim edhe një herë me 2 duar e blokoi. Terrell Brown, alë kemi treshe. Arin të realizon ylli i Golden Eagle, ylli treshen, që nuk ja lejon shkëputje në rezultat skuadrës së bashkimit 32 me 45. Bunjaku, a do të kemi përgjigje, vjen përgjigja e Valion Bunjakut. I përgjigje treshe së Terrell Brownit. Good line. Smith, a do kemi një tjetër treshe. 3 treshe radhazin në 13 qeshori në Tirand. Të ndëruar shikues, as yli nuk po dërzohet e as Prizrenasit nuk po e lëshuaj në avantajin. Kemi personale. Shohim me një momentin. Do t'jenë 2 të lira për McInnes. 4 pik për të gjithë, sësi ka marë 8 kërcime. Nuk qëllon nga vija e gjuaj tjesë së lirë. McInnes. Asë dytë nuk është i sakt. Mbetet 35 me 48. Good line. Terrell Brown gjenë dëvërtimin. I shkurtër tentimin gjithsesi. Varin të realizon shini McInnes në pozitën e organizatorit në atë rast. E ruajti mjaft mirë topin. Ndalin gjithë shka Prizrenasit. Kiçi te White, si është në anën e fundit të White, në sekundën e fundit nuk pati ku për diçka më tepër, por e mjaftueshme ishte për një treshe të radhës nga Mali White. E një top i vjedhur nga Valion Bunjaku tek Smith e rikthen topin. Dizet atmosfera në palestër. 35 me 53. Edhe pse jemi në 13 qershorin në Tiranë të ndëruar, shikues po e shohim dhe po vrejt dukshëm numri më i madh i shikuesve nga Prizreni, të cilët kanë ardhur në përkraje të ekipit të tyre që është drejt fiturës së 5 në paqë ndeshje në kuadër të Superligës. Ju e mirë në këtë qaste e Prizrenazve që shkëputën në rezultat. Gjithë të se edhe gjatë pjesë të parë ndodhi që në gjdo time out të marë nga trajneri Amos e pam një frym tjetër nga skuadra e Golden Eagle Ullit që
filluan në rikthimin, do të shohim ma do të arrijnë të bëjnë diçka më tepër në këto momente, pasi që kjo është edhe përsia më e thellë krijuar 18 pikëve skuadrës së Bashkimit. Por mos të e harrojmë faktin që Bashkimi kishte pasur e përsi prej 16 pikëve në ndeshjen e Superkupës. Pikërisht kundër Golden Eagle Yllit dhe në fund pësoj disfa duke u eliminuar pra në atë çare finale. Gjithçka mund duhet 4 minuta e 52 sekonda do të jenë deri në përfundim të çeregut të tretë ndeshjes. Ka ende kohë në lojë tek skuadra e Golden Eagle Yllit është rikthyer Armstead në vend të Goodline. Shënja e pasimin e gabuar të Terrell Brown nuk kuptohet me gëzim Morinën. Bunjaku. Tek Zekiqi. Ku lëvizë balon Bunjaku për treshe, nuk arin të qëllon me Kinis edhe një tjetër kërcim. Vetë deri në fund realizon dhe është ndalur edhe në mënyrë të palejuar personale e Smith edhe pse tentoj të vendose gjithësësi ishte në lëvizje si për dhe e ndali në mënyrë të palejuar me Kinis që të da ketë edhe një gjuajtje të lirë tash më kryot edhe përsia prej 20 pikve e portokale zinjëve. Sajro dhe qëllon me Kinis nga vija e gjuajtje së lirë. Plus 21 për skuadrën e Bashkimit pas këtij çereku të tretë. 20 pikë të realizuara deri më tani. Vjen treshja në anën tjetër për të përgjigjur nga Smith. 38 me 56. Sot ndëruar shikues në program do të jetë ndeshja e fundit e kësaj gjëre ndërmjet Protokeve të Prizrenit dhe të Ripçës nga ora 19:00. Pasimi gabuar i Smith nuk kuptohet me Rikic. Ndërsa në dy ndeshje tjera si Gal Prishtina në derbi e kanë kushtuar pejën 78 në 67, kurse skuadra që është inkuadruar në Super League Bora e ka arritur fitoren e parë duke mpushtur vllaznimin me rezultat të tillë 86-61. Vetëse po vine, po bëhen më interesante gjërat në Prokredit Superligën e Kosovës në basketbol. Valion Bunjaku tek Samir Zekiqi. Ka personale, duke që është lisë shoshja e që ka shkaktuar personale. Nga i Robert Rikic. Dhe duhet të takon skuadrës së Bashkimit. Është në 14 sekonda. Vitan Ismaili tek Valion Bunjaku do të tenton për treshe. Nuk arrin të realizon kësaj radhe Bunjaku. Terrell Brown në anën tjetër nuk qëllon. Do ajzë shka Bunjaku. Normalisht ulmet e zgjatura i konvenojnë skuadrës së Bashkimit teksa Robert Rikic lëviz në këtë blok. Shohim trajnerin Owens.
E mbrojtje fenomenale e Valon Bunjaku deri në fund realizon. Dalet në mënyrë të palejuar. Topi vjedhur realizim edhe një gjuajtje e lirë për Valon Bunjakun. Kundërisht skuadrës së tij mjaft i disponuar sonte. Topi i tret i vjedhur i Valon Bunjakut. Tashmë ka pikë dy shifrore. Dhjetë pikë për të nuk arrin të qëllon, në fakt 12 nuk arrin të qëllon nga vija gjuajtje së lirë. 13 pikë guajtë, 11 Smith në anën tjetër, Lis Shushi të nëton për trishe. Nuk arrin të realizon Meritani Smiley, mbrojtje e mire Taro Brown, e detyron ta humb këtë top. Meritoni Smiley tek sa zëvendësohet Valon Bunjaku, White kthehet në loj. Sa minuta pushim do t'jen për Bunjakun. Morina për 3. Airball i kapitenit Gzim Morina. Një gjë që nuk i ndodh shpesh, mjaft i dëshpëruar, vetëm 38 pikë të realizuara, kur jemi edhe 2 minuta deri në fund të çerekut të tretë. Pra 38 pikë ka realizuar Golden Eagle Ylli në 28 minuta loj. Morina, bukur tek Meritoni Smiley, e pa mirë në kosh, plotësisht të vetmuar. Ismaili realizon pikën e tij të 7. Shushi në anën tjetër deri në fund shkon. Realizon Shushi. Morina për 3 airball nga kapiteni i Prizrenasve. Pra personalia nga White është personalia e 3. Gjuajtje së lirë është Taro Brown. 8-7 nga kjo pozit, realizon edhe kësaj rade. Pesëm 10 pik nga Taro Brown. Edhe kësaj rade i sakt. 10-9 është nga via e gjuajtje së lirë. Pozit në të cilën ka qëndruar mësë shumë të sonte në këtë bala faqim Terrell Brown. Pra në vijën e gjuajtje së lirë shojmë aksionin e Prizrenan dhe Samir Zekiqi. Tek Meritoni Smiley, pasimi fort, top i humbur. Në minutën e fundit të qereku të tretë, 42-60. Deri në fund nuk arrin të qëllon, gjithsesi do të rikthehet aty ku e potencova më parë në pozitën që ka qëndruar më shumë ditë sot në vijën e gjuajtjes së lirë. Shumë personale ndaj në tërsi e 9 personale ndaj Terrell Brown. Tentimi 11 nga vija e gjuajtjes së lirë. Nuk e kanë lejuar të realizojnë nga loja portokallë zinjët, gjithsesi e kanë dalur vazhdimisht në mënyrë të palejuar. I qëllon që të dyja nuk po gabon nga këto pozita. 12-11 nga vija gjuajtjes së lirë, vetëm një herë nuk ka qëlluar. Zekiqi dhe deri në fund arrin të realizon Samir Zekiqi. Pik të para të ti në këtë ndeshje. Arjan Qallaku nuk e shë roller në nënkash, plëtsisht i vetmuar. Armstead,
Zimurina. Lëvizje mirë ti bukur tek Terrell Brown, i cili arrin të realizon zgjidhja më e mirë për të qëlluar. Terrell Brown, Altin Morina në anën tjetër nga kushi në kosh, gjithsesi nuk arrin të realizon, përfundon në qereku i 3-26 me 32 të ndëruar shikues. Një qerek i kontroluar plotësisht nga skuadra e bashkimit që e krijoi edhe përsin më të thellë në ndeshje prej 22 pikëve dhe më komod do të hynë në qerekun e 4, gjithsesi janë 10 minuta deri në fund të përballjes. Pas këtyre 30 minutave tek skuadra e bashkimit, më i dalluari është Malik White me 13 pik, 12 pik, Falon Bunjaku, 11 pik, Ross Smith e kontribut të madh ka dhënë edhe McKinnis që u ngrit nga banka rezervë me 7 pik e 10 kërcime. Në anën tjetër tashmë 20 pik nga Terrell Brown e prej 20 pikve, 11 i ka nga vija e gjuajtjes së lirë, 10 pik ka shtuar edhe Rashan Smith. Rikthehemi pas pak për 10 minutën e fundit të kësaj përballje. Startojnë edhe 10 minutat e fundit të përballjes parë të ditës së sot me pra në Golden Eagle Ylit dhe bashkimit. Altin Morina tenton për treshe, nuk arrin të realizon teksa ka faull në sol. Kopje nga Robert Rikic në kosh. Është personalja e dytë e Rikic. Arjan Qallaku në anën tjetër me një treshe me tabel e afron në rezultatin. Mund të ndodhë gjithçka pa mbarësisht e përcisë të thellë të skuadrës së bashkimit. Jam 10 minuta deri në përfundim. Zekiqi, Morina 6 sekunda deri në përfundim të këtij aksioni. Smith tek Samir Zekiqi nga afërsia nuk arrin të realizon. Armstead e merë topin. Bukur të gëzim Morina nga gjysë më distanca nuk qëllon. Në i lartin në kërsem Malik Smith. Zekiqi, Morina. Tentim për treshe. Ga White ashtu si që qëlloj treshen para prakisht Arjan Qallaku. Në mënyrë të njëjtë u përgjigj Malik Smith me tabele, shohim topin e vjedhur të Prizrenasve. Malik Smith asiston për White që qëllon, pas pikë shpresë nga Prizrenasit. Teksa shalton personale Robert Rikic. Që kemi së vendim, kthehen në lojë Lejson Zeqiri dhe McKinnis. Vend të Zekiqit dhe Robert Rikic. Ndim për treshen nga Terrell Brown, nuk është i sakt, topi 8 në duarte Gzim Morinës.
sa Arjan Çallaku shkon deri në fund, nuk arrin të realizon edhe njëherë topin në duart e Çallakut, bukur lëviz në mesin e dy lojtarve të skuadrës së bashkimit dhe arrin të realizon 51-67. Son Zeqirin nuk ka treshe, Mekinis e mera top, kontrolon gjithçka, e kthen tek Morina. Personale ndaj Smith nga Gzi Morina. Sa ju nuk po e sheni, po po e shoh komunikimin këtu mes Zeqirit dhe Darko Radulovicit, trajnerit të bashkimit që po e kërkojnë që të lëviz topi më tepër dhe të mos ngutën me tentime. Sa Zekiçi blokohet. Arjan Çallaku ndalet për 3 në kundërshtim, nuk arrin të realizon. Topi në duart e Malik White që kërkon të qetësohet. Gjithçka e ka nevërsi normalisht që do të kërkojnë që të mos ngutën. Në këto sulme do të kemi gjithsesi tentim nga White. Për treshe nuk arriti të qëllon, vetë kërkoj që të suhon, vetë tentoj për tre pik, e në kundërshtim në realizojnë Therandasit me Arjan Çallakun për të afruar në rezultat 53-67. Smith blokade roller, nuk ka pik as kësaj radhe. Në anën tjetër, Terrell Brown e gjen koridorin, nuk tenton për çudi nga e opozita, ndoj që ta gjen roller. Gjithsesi ai nuk arriti të kontrollon ato, kemi personale duke nga Çallaku. Zëvendësim të skuadrë e bashkimit, White jo vendin për Valjon Bunjakun që pati më përkume në vetë mjaftë të mirë, do të ketë gabim në hapa definitivisht në kësh nga Mekinis. Brown ka faull në sul. Sa rrahet gjatë ati bloku. Kjo gjë më shpesh ndodhi sonë të lojtarëve të skuadrës së bashkimit, se sa atyre të Golden Eagle-ylit. Ky faull në sul realisht. Bunjaku tek Smith. Zeqiri, Smith, Bunjaku. Kojnë që të thyet kjo mbrojtje zonale e skuadrës Yllit. Mekinis e mori kërcimin në sojnë që sëse nuk arriti të realizon, do tjetë në vijën e gjuajtje së lirë. 3-1 nga kjo pozit, nuk ka shkuar në smire sonte nga vija gjuajtje së lirë. Kësa e radhe që lanë është pika e tjetit, është më 11 kërcime i ka, tre prej të cilave i ka marrë në sul Mekinis. Nuk është i sakt në të dytën. 53-68. Arjan Çallaku, bukur lëviz. Arjan Çallaku arrin të realizon indes turbinat në këto momente. Çallaku 11 pikë nga i për 55-68, gradualisht po e shohim skuadrën e Golden Eagle Yllit të kthehet në lojë. Zeqiri, vizja e mirë e tij, tentim për treshe, gjithsesi nuk arrin të realizojnë. Ndalet kundërshtulmi skuadrës së Golden Eagle Yllit, teksa ka personale nga Lejson Zeqiri, është e katërta e tij. E pon mirë këtë rast referët për shkak të tërheqjes nga prapa nga Lejsoni,
nuk e lejoj lëvizjen e lidhje të Gzemorinës dhe shkaktoi personale. Është e katërta e tij. Sa shuaj impresionin edhe të Valjon Bunjakut. Armstead. Ka luajtur Morina, nuk e lejon në dëvërtim të Malcolm Armstead. Në sekonda dhe në përfundim të këtij sulmi të skuadrës së Golden Eagle Yllit nuk e lejon as me Kenes pasimin. 2 sekonda sakt për këtë sulm. E topi vjedhur shumë lehtë. Asmet, Bunjaku, Morina. E pret McKinnis 7 sekunda e faul në sol nga McKinnis u vendas mirë Arjan Çallaku 4-22 deri në përfundim mjaft i nervozuar në këto momente Darko Radulović përderisa po i shkonte gjithçka mirë në çerekun e tretë. Kjo gjë nuk po i ndodh në qeregun e 4. Kemi timeout të kërkuar. 55-68 është rezultati. E bërësia më e thellë skuadrës së bashkimit shkoi edhe deri në plus 22 gjithsesi në këtë qereg të 4-të 9-6 në të mirë të skuadrës së Golden Eagle Yllit. Dhe realisht po shuajmë lojë më të mirë se sa në qerekun para prak nga Ferandasit, por do shohim se si do të ndikon ky timeout për të dyja skuadrat, cila nga skuadrat do të vepron më pozitivisht, do shohim njërin nga ato aksionet e bukura të pikërisht Arjan Çallaku, i cili ndezi turbinat në këto momente, 11 pikë nga Arjan Çallaku. Pra 4-22 deri në përfundim. Sa bashkimi ka ebërsi prej 13 pikve, pra shkrijet ebërsia prej 22 pikve sa e pati në qerekun e tretë. Bukur zemërina tek Terrell Brown i gjen Arjan Çallakun për 3 pik nuk arrin të realizon topi kthehet në duarte Ferandas e Terrell Brown për 3 shë nuk qëllon McKinnis kontrollon gjithçka ndërsa Smith ndalet Marina tek Smith Zëqiri, edhe njerë Smith, shkojnë me sulme super të zgjatura Prizrenasit. Eksa ka personale nga Malcolm Armstead, kjo mbrojtje zonale tani vështirë po thyhet nga ekipi Portokalli Zi. Dy të lira për Smith, tashmë në bonus është kuadra e Golden Eagle Yllit. Shtera e parë që Smith ndodhët në vjene gjuajtje se lirë, është pika e 14 të ti, ndërsa White vazhdojnë tjetë me i daluari me 16 pikë. Sakt edhe në të dytëm për 55-70. Pak se 4 minuta deri në përfundim të kësaj përballje. Terrell Brown me depërtim deri në fund realizon dhe ndalet edhe në mënyrë të palejuar. Do të ketë edhe një gjuajtje të lirë Terrell Brown. Është hera e 10 që ndalet në mënyrë të palejuar. Terrell Brown. E vetëm hera e dytë që gabon nga kjo pozitë.
13-11 nga via gjuajtjes së lidh. 22 pikë për Terrell Brown. Njaku. Topi vjedhur nga Gzim Morina pasim. Plotësisht i pamenduar nga Lejson Zeqiri, gjithsesi nuk arrin në anën tjetër Terrell Brown të realizojë në kundërsul. Do të shohim topi kujt do t'i takon. Me gjas do të vinë referët të rishikojnë këtë rast. E lusim regjin që të kemi rastin e fundit edhe njerë se kush ka luajtur i fundit. Atëherë topi do të takojë skuadrës së bashkimit, megjithatë fillimisht do të kemi time-out 3 minuta e 7 sekunda deri në përfundim të ndeshjes 57 me 70 e shkriu sa do pak e përsin skuadra e Golden Eagle Yllit, gjithsesi janë 3 minuta deri në përfundim dhe plus 13 janë Prizrenasit. Ky time-out u kërkua nga trajneri Darko Radulovic dhe do të shohim si do të rjedhin këto 3 minuta të fundit, rikthehemi edhe ne pas pak. Topi takon skuadrës bashkimit dhe ka përgatitur një skem me gjas trajneri Darko Radulovic, do shohim sa do të funksionon. Pak sa nuk i rëshitja i tom nga Duart McKinnis, shkojnë me sëllën të zgjatur Prizrenasit. Morina blokon nga Roller, qëfar blokade? Nuk ka pik nga i aksion. Në anën tjetër, tentim për trishen nga Gzim Morina. Realizon trishen për ta shkrirë në 10 rezultatin. Ishte pikërisht Gzim Morina, a i cili ja mori atë fitore në kuadrë të Superkupës, kuadrës së bashkimit. A dhe të arinë yllit ta bëna të rikëthim edhe sonte. Gjithsesi realizojnë Prizrenasit 2-18 deri në fund 60-72 rezultati. Terrell Brown para ti e ka McKinnis që e blokon pastër. Do ta shohim edhe një herë depërtimin e Terrell Brown e blokadën e McKinnis. Vazhdojnë të konë skuadrës së Golden Eagle Yllit. Vedet i haruar Terrell Brown nën kosh realizon edhe njëherë. 24 pik nga Terrell Brown, kësha shënuë si më i mirë i ligës. Gjardit 2 me 72, 10 minuta lojë deri në fundë. Ndalin gjithë shka Prizrenasit. Smith. Smith vetë të shkojnë dyrë në fond, arin të realizon
e merë disi përgjithsi në këto momente Smith, duke i realizuar këto 4 pikë për skuadrën e bashkimit, 1-21 deri në përfundim 62-74. Vazhdimsi Ylli po kërkon rikthimin që nga fillimi i ndeshjes ishte rrjedh e njëjtë, një bashkim që po shkëputej dhe një yll që po tenton të rikthej. E shkrin me këtë treshe të Gzim Morinës në 10 avantajin, gjithsesi po vazhdojnë të mbajnë Prizrena si të e përsin dy shifrore, pra 1-21 deri në përfundim, plus 12 bashkimi. Teksa në këto qaste Smith bëhet përshashënue si më i mirë tek Prizrena si me 17 pikë, kur realisht nuk po arrinë Portokallet zinjët të e shpërthejnë këtë mbrojtje zonale të skuadrës së Golden Eagle Ylit, ashtu si që ju shkën të sulmi në qeregun e tretë, kur u kryua dhe përsia prej 22 pikve. Smith e merë përgjithsi në skuadrës dhe po e mban e përsin. Të ndiri më tani, 16-12, kjo qerek i takon skuadrës së Golden Eagle Ylit. Terrell Brown, deri në fund, edhe njerë blokuat nga McKinnis, një muri vërtet në nënkoshin e bashkimit. McKinnis, teksa kjo top i takon skuadrës së bashkimit, e pam i fundit e preku Terrell Brown. Pënjako. Morina, McKinnis, Zeqiri, Altin Morina, edhe Mëtej, Smith nga një pozitë e vështirë kthehet, rrotullohet e realizon. Mac Smith, 6 pikë shumë të rëndësishme ishin këto për skuadrën e bashkimit, teksa e shohim mbrojtjen ndaj Malcolm Armstead. Paloj me këmbë, topi do të vazhdojnë, dita konë skuadrës së Golden Eagle Ylit. Tashmë kemi hyrë në minutën e fundit, 62-76. Kthehet e përsia prej 14 pikve portokale zinjëve, të cilët janë në rrugë të mirë për fiturën e 5 në po aqë ndeshje, pak para testit që do të kenë një tjetër test të vështirë, ku javën që vjen do të e presin si galë Prishtinën, që gjithashtu pas asaj humbje të parë, pra në gjirën e parë kundë të Proton Cable Prizrenit, i ka rënditur fiturët radhazi dhe ka treguar me të vërtit paraqitje mjaftë të mira dhe ndodhen aktualisht në pozitën e dytë në renditjen tabelare. Pra javën që vjen do kemi derbi personale. Galtin Morina, 2 lira për Arjan Çallakun. Në tentimin e ti të pa Çallaku, që i ndezi turbinat e ti në pjesën e dytë të ndeshës dhe i dha gëgja një shtytje të madhe ekipit e Golden Eagle Ylit në momentet kër u shkrije përsia në 10, edhe njëherë është i sakt Çallaku. Morina të Kbunjaku, njëherë Altin Morina këta në topin të Smith. Son Zeqiri, Max Smith, dalje në mënyrë të palijuar, do tjetë në vijën e gjuajtjes së lirë. E shuaj me njerë të vërtimin e Max Smith, ishte personale e Terrell Brown, 21 pikë nga Max Smith, 2-2 nga vija e gjuajtjes së lirë. Duke që do të kemi rishikimin e rastit të fundit, e lusim regjin që ta kemi edhe njëherë personalin e fundit.
të rrë shikua edhe një rol si fundit të personales, dy të lira dy tjen për Mac Smith, dy dy thash më parë nga kjo pozit. Nështë era e parë që ka bënë, nuk qëllon në tentimin e parë. Dhe dytën është i sakt, 64 me 77 sekunda të fundit të ndëruar shikues. Arian Çallaku ve deri në fund bukur Çallaku. Arin edhe njërë tjetë i sakt. 15 pikë nga Arian Çallaku. Lejson Zëqiri ndalë gjithë shka. Do të ndalët edhe për 3 pikë, nuk arin të qëllan me Kines, më i larti në kërcim. E këthen të upin tek Smith, sekundat e fundit dhe bashkimin të ndëruar shikues, do të regjistran edhe fiturën e 5. Në po aqë ndeshje, i shojmë të përshëndeten edhe dyshja e trajnarve, 6-6-7-7 përfundon ndeshja. Ndërmjet Therandazve dhe Prizrenazve nuk arritën kësaj radhe ekipi Golden Eagle Yllit që të bëhet mollë sherri për bashkimin ashtu si që bën në kuadër të Superkupës. Prizrenasit patën e mbërësin deri në plus 22 e pam rikëtimin e Yllit kur e shkriu në 10 avantajin gjithsesi arritën të ruajnë e mbërësin portokalizinjët për fitoren e radhës. Më i daluari tek bashkimi Max Smith me 22 pik të realizuara, 16 tjera i ka shtuar White e 12 pikë nga Valon Bunjaku në anën tjetër të Golden Eagle Ylli. Edhe sonte më i miri Terrell Brown me 24 pikë e undimua edhe nga Rashad Smith me 10 pikë e Arian Çallaku që ishte i 15 pikë tjera. Për pak çaste të ndërruar shikues do t'jemi me intervistat me dy trajnarët. Coach, the first game you played against Baskimi was in Super Cup and you had the energy to come back. But what went tonight different? It was almost kind of the same difference, but tonight you couldn't come back. Was Baskimi better tonight or you couldn't manage the game better? Well, Baskimi's very good. They're undefeated for a reason. But yeah, when we started making our comeback, too many turnovers against a team like that, and then just not enough shot making. So give Baskimi all the credit. Coach, what you need as a team to do better? Because we are saying that your team is improving game by game, but what you think you should fix in next games?
I think just being able to handle teams' pressure and taking care of the ball, and then our defensive rebounding has just got to continue to get better. You know, we are getting better, but there's still a lot of work to do. Thank you very much. Good luck in the next games. Atëherë ishim me trajnerin e skuadrës Golden Eagle Yllit për përmbledhje shkurt tha që skuadra e bashkimit ka një skuadër mjaft të mirë dhe luan një mbrojtje mjaft të mirë dhe këto ishin ato problemet që nuk arritën të i menaxhojnë skuadra e ekipit të Golden Eagle Yllit të cilët nuk po arrinin të japin përgjigje ndaj asaj mbrojtje shumë topa të humbur tha ndaj një skuadre si bashkimi. Gjithashtu në fund shtoj që ka ende gjëra që duhet të përmirësuar, sidomos ky presioni, pra që nuk po arrin të e kontrollojnë skuadra e tij. Tani do ta kem afër edhe trajnerin e skuadrës bashkimit, Darko Radulovic. Coach, the fifth win in a row, things are going well, but what do you think about the game? You were controlling it, but from 22 difference, you went down to 10. Why that happened? Well, you know, it's the zone thing can make difference like this, or it can go in the wrong way for them. For them, they a little bit stopped us. They make us static in the movement, and we missed some open shots. So this is what happens when you play zone. Either it goes and you are going minus more than 20-30, or you have a chance to come back. The problem was not that. The problem was that we have 21 turnovers. This is too much. Too much. It's not common for us, but it was this kind of a game. Again, I'm happy 66 points. Why do you think that those turnovers happened, or it was just maybe a bad night? No, it's not about bad night. It's about maybe, you know, rushed decisions or just passing in some not good angles. But after all, we played excellent defense one more time, so yeah. I'm happy. Coach, next game will be against Pristina, another team who is playing good and had good results during the last games. What do you expect from that game? Of course, you will go for a win. And how do you think that you should play and get the win against Pristina too? I cannot tell how we will play. You're not giving us a secret. No, but we will get ready for sure. And I wanted to also congratulate the fans that they came in a huge number and they are giving support all the time. Thanks to the RPG group, thanks to the other supporters. With Pristina, it's going to be a difficult game for sure. They are playing really good. They have a good team. We know what are their strong sides, bad sides, and we'll try to prepare well and hopefully with full gym to go for another victory. Thank you very much, coach. Good luck in this game. Atëherë ishim edhe me trajnerin e skuadrës së bashkimit, shkurt po e përmbledhi, tha, e pyeta në fakt, pavarësisht faktit që gjërat po shkojnë mirë dhe i keni 5 fitore radhazi, e patët një përsi prej 22 pikëve, më pas se përsia ra në 10, pse ju ndodhi kjo gjë, tha, ajo mbrojtja zonale që ndryshoi skuadra e Golden Eagle Yllit, ajo mund të ndikon ndonjëherë për të mirë, ndonjëherë mund të ndikon për të keq, kjo i ndodhi skuadrës së bashkimit dhe më pas u shkrije përsia, gjithsesi tha, jam i kënaqur me ndeshjen e sotme, e potencoj që jam i kënaqur edhe një herë me mbrojtjen të cilën e ka aplikuar skuadra e tij, ajo është edhe tha pika kyçe e skuadrës, ndërsa pjesa për cilën nuk ishte i kënaqur, tha që janë topat e humbur, tha nuk është një gjë që na ndodh shpesh, kishim 21 topa të humbur, edhe ky ndoshta është një problem. E pyeta pas edhe për ndeshjen me Prishtinën, se si do të kontrollojnë ndeshjen dhe të e marrin fiturën ndaj Prishtinës, tha këtë gjë nuk mund t'ju tregoj, tha se është sekreti joni, se çka do të bëjmë kundër ndeshjes së kundër Prishtinës, gjithashtu tha që do të jetë një ndeshje shumë e vështirë edhe kundër ekipit Bardhë Kaltër, të cilët po luajnë lojë mjaft të mirë dhe i lavdëroi edhe si skuadër. Gjithashtu trajneri Radulovic i falenderoi edhe tifozët, të cilët ishin të pranishëm dhe po i përkrahin në vazhdimsi. Pra, kaq nga kjo ndeshje të nderuar shikues, bashkimi arrin fitore në 13 qershore kundër ekipit Golden Eagle Yllit 77-66, ishte rezultati final. Ju vazhdojnë të qëndroni me programin e pasur sportiv të Art Motion. Ndeshja tjetër vetë se përpësoj ka filluar dhe është duke u transmituar në kanalet sportive të K-Sport për të mbyllur xhiron e 5, pra janë duke u takuar Proton Cable Prizrenin dhe Trepça, kurse nga unë Ulpiana natën e mirë.